Muhamedi lindi në Mekë të hënën e 20 prillit të vitit 571. Atë ditë, njerëzimi u nderua me krijesën më të mirë dhe më me vlerë të Zotit, deri atëherë, por edhe më pas. Edhe gjyshi i tij, Abdul Mutalibi, u ngushëllua dhe u gëzua nga lindja e Muhamedit. Ai e mori fëmijën në krah dhe shkoi në Qabe për ta falendëruar Allahun për këtë dhuratë të mrekullueshme. Pastaj i ja ktheu Emines dhe i tha: "Qofsh me fat bij, vërtet u mbushëm me pikëllim kur humbëm Abdullahun, por tani Allahu na ka ngushëlluar duke na dhënë Muhammedin. Kam një ndjesi se ai do të jetë një njeri i madh dhe ne do të krenohemi me të." Në atë kohë, familjet më të kamura të qytetit u linin në dorëzim fëmijët e tyre grave nga fiset e shkretëtirës përreth për t'ju dhënë gjë dhe për t'ju ushqyer me ushqim të shëndetshëm natyror. Aty, fëmijët e mësonin edhe gjuhën e pastër arabe. Abdul Mutalibi i ia dha Muhammedin Halimes nga fisi Beni Saad. "Sa kohë dëshiron që ajo të qëndroj me mua?" pyeti ajo ndërsa merrte fëmijën. "Le të qëndroj derisa trupi i tij të rritet dhe kockat t'i forcohen, por, të lutem, eja më shpesh me të në qytet që ta shohëm. Nuk e di se kë do ta marr malli më shumë për të, mua apo Eminen", u përgjigj Abdul Mutalibi.